Gjanat, nuk e një gjanat me kalu kolaj si që kam paslan, edhe e di se që ndu një. Edhe e di që do di ma shumë se tu rrit, tu më shu, e tu mësu, e tu dëgju ma shumë, e tu marrë men ma shumë, po tri djeta për momentin janë më të mira. Sle jas kërken me lujt me mu, sle jas kërken me ma prish qefin, ike, qefim, sinceritet e im, se prish pras kërken gjurë. Kemo shumë eksperiencë, shion maksimum. Më përpara si kur rjellë të dita, rjellë të aventurat, hetin shumë shpejt, i bëshin për t'i bërë. Kiste mas mos është 30, i bën me i shijuar, të manë. I vend më shumë vëmendje, i merë më gjërat më seriosisht, isha tu i thanë dhe Monikës, 20-at janë me ba gabime, me ba budaliqe, me ba pla pla pla, edhe 30-at, edhe pse jam fillim 30-at, është eksperienca maj mirë për momentin për mu. Shumë më shijem është 30-at. Ta shi, qa të bëj unë kur vitin tjetër, se unë prilë i bëj 20. 20 i ma? Jo 30? 39 i kam. O, si ban 30? I bëj 20. O, po për najgore, 30 i bëjmë. Jo, 30 mërë duj. Po mërë mërë si komplimentë, jo ta o zemë, nësa i mirë. Ska problem, ja, ska problem. Shumë meri dukësh. Da, adhëroj moshë, ska problem.